Çifti dhe Teku. Pasha Agimin, pasha 10 netët, pasha Çiftin dhe pasha Tekun. Si ka mundur Muhamedi të dinte rreth faktit shkencor të shekullit të 20 të elektricitetit? Elektriciteti hyn në kategoritë Shafi'i wal Watar. Protonet bartin ngarkesa pozitive, ndërsa elektronet bartin ngarkesa negative. Dita dhe nata klasifikohen në kategorinë Shafi'i wal Watar. Gjithçka Çift dhe Tek hyn në kategorinë Shafi'i wal Watar.